Na trego të vërtetën mes teje dhe Vali Corleone. Dhe më pas, merë në telefon të i thënë se ka marrë mali. Fakti se me atë person unë e njofë dhe kam bërë koreografime ta, dhe kam vite që nuk e kam rastis, nuk e dija dhe s'kam bëhat, sa për njus që e kam gju për talet, më duke se është dhe në Burg, më s'ka posha, po s'kam të bëja, s'kam nuk më kontakt me ta. Që më intereson mua se është në Burg a i, unë duat përfundosh lojër. Po s'kam kontakt me ta, më s'kam ja, s'kam si, jo, ku ta bëj, ku ta bëj. Jo, me logikën që ke përdojnë, jo, nuk është ajo me logikën, se po fletë për një person që ka kogje një të nëndoni, lapi përgatë të jetë, a një këndojnë një të bëja pytje kësa e, le ta bëni pytje më ndryshe që t'jetë më akseptushme. Po jo, nuk është jetë pranda janë kështu, që ta ti pranoni dhe unë e një po atë person, nuk e bëj, ka pas të nga pire. Ervin, të lutë e më një, tani, e ke të adres të ndë? Laureta, hajë vetëm ti. Po më ndoj jam nda prej Atina për njërë që kena pas koreografi, se gjithmoni ka pas... Po pra po, po dha, mash telefona, po jo se kafe në kam gati unë. Nuk flas me të... Nuk më intereson, nuk më intereson, nuk më intereson. Mire, mire, Mua që pahur të ti, asë një kontakt me të. Moj poshtër që je që more hakë se tashë më rëto, ti ishë një poshtër. Nuk është një poshtër fara i. Nuk është një poshtër fara, da një poshtër. Ok, bravo. Vëjtë e kamon, si ka që ta një mua bete mes juve që pas ka dyshime e këshullar të poshtë? Nuk ka dyshime, thjesht janë keq kuptuar dhe portalet si zakonisht që dojnë me bo, ndrojnë imazhin, ndrojnë historiat, për klikimet veta. Po nuk ka patur asnjë gjë, absolutisht. Ti është një njofë si një njofë në gjithë tjertë. Telefon se more. 5 pik, 5 pik. Po jo, se nuk kam kontakt. Unë vjen keq, puna jo, pjumë për ty, pun për ty, pun për ty. E, hi, le, shuaj. Tani, të shojmë se keni mundësin që të mirë një hake dhe ju.